Ishte kjo e tëra, shikues të dashur të emisionit privet, që kemi përgatitur për ju. Shpresoj që keni kaluar mirë me ne, vazhdojnë edhe me tutje të qëndroni me programit e Klan Kosova. Ju mund të jeni me ne për mes kanalit tonë zyrtar në YouTube me privet të vë, gjithashtu edhe portalit me privet.kallë për të rejat e showbizit shqiptar. Faleminderit, natën e mirë, mirë mbeqi dhe shihemi sëri vrarë të shtunën ashme. Tong tong. E hupe! Ha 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 Një femën kontinentale, mezdhetare. Unë e qështu, kur pesha vetën qëtu në ekran, po më kujtohen të parët tanë. Momentet kur ka njësë mu formu njërzime. Qërës është e ka? Shimpanza. Se qëfar ka, për të... Qëfar ka? Sa simpatike. Shumë vaj simpatike, jo. Ka? Në to, motor, në to! Në to, motor, në to! Pa! Qa është një sen që në tonë në studio? Liberta! Shkoj, kush të ke? Unë jam vajzë pagabushme. Unë nuk gaboj. Ka të e vishprak? O, djole, hiqë fustonin!